të paketuara në një ditë martë në mbrëmje 600.000 dozat vaksinës AstraZeneca për COVID-19-ën. COVAX-i, programin ndërkombëtar që garanton barazinë në shpërndarjen e vaksinës, dërgoj vaksinat e para në Ghana të mërkurën në mëngjes. Ato janë të parat në angazhimin e programit për shpërndar 2 miliard doza në të gjithë botën këtë vit, pavarësisht nivelit të ardhurave të vendeve. Është një moment historik, tha drejtoresha ekzekutive e UNICEF-it, Henrietta Fore, duke shtuar se po mbahet premtimi që njerëzit nga vendet që nuk janë të pasura nuk do të lihen pas. Por programi është më tepër se kaq, thot drejtori përgjithshëm i Organizatës Botërore të Shëndetësisë, Tedros Adhanom Ghebreyesus. Nuk është çështje bamirësie, është një çështje epidemiologjisë. Nëse nuk i japim fund pandemisë kudo, nuk do të përfundojë për askënd. Variantet e reja të rrezikshme të virusit mund të lindin kudo që përhapet sëmundja. Një variant i ri, gjetur në Afrikën e Jugut, ka dobësuar tashmë efektin e vaksinave. Grupi i vendeve me të ardhurat larta të gështatës ka premtuar 4.3 miliard dollar për vaksina, teste dhe trajtimet Covidit. Presidenti Joe Biden u bashkua me programin duke ndryshuar politikën e paraardhësit të tij. Shtetet e Bashkuara do të japin 2 miliard dollar për COVAX-in me premtimin për një shtesë prej 2 miliard dollarësh për të nxitur të tjera të bëjnë të njëjtën gjë. Por programi ka ende nevojë për 23 miliard dollar të tjera. COVAX-i është duke konkuruar me vendet e tjera për vaksinat e pakta në numër, thot shefi i njësisë shëndetësore në Komisionin Ndërkombëtar të Shpëtimit, Mesfin Tesema. Qëllimi është i mirë, por është një radhë gjatë pritje dhe programi COVAX është në fund të radhës, edhe pse janë bërë premtime për para tani, deri në kohën që do t'i marrin ato para do t'jetë shumë më vonë. Disa vendet pasura po bëjnë marrëveshje me prodhuesit e vaksinave, duke minuar përpjekjet e COVAX-it, thot zoti Tedros me OBSH-n. Edhe nëse i kemi fondet, ne mund të shpërndajmë vaksina për vendet më të varfra, vetëm nëse vendet më të pasura bashkëpunojnë për të respektuar marrëveshjet e bëra nga COVAX-i dhe marrëveshjet e reja që po bëjmë. Dozat e para kanë arritur në vendet me të ardhura të ulta dhe të mesme, por ekspertët thonë se do të duhen muaj para se ato të arrijnë nivelet e vaksinimit që kanë vendet e pasura.